Kur unë Edisën e vetmja gjë që kam bërë është në fillim një që i kam dhënë vlerësim më shumë se ç'duhej t'i jepja, Edisa ka nisur të bëjë kër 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 kër, unë kam rënë një herë në nivelin e Edisës dhe nuk ja fal vetes, jo, një herë kam rënë me atë dhe një herë me ty, me grupin tuaj negativ Po dhe grupin tuaj që keni mllef aq të keq po brenda vetes suaj, ti më ruajte mua. Unë e di se si e doni jo. Ju e doni të shkosh ta bësh të madhe. Më thuaj Je kush jam ajo që unë. ti e di, po Kush? mirë Jo, se se unë. E ma di ti, thuaj e ti. di, e Ma thuaj ti. E di ti, Ma e di. thuaj, E ma di ti, e thuaj di. ti. Hajt Ma tash. thuaj ti. Kërcënimet me mua nuk më ecin. Fare. Kërcënimet nga një femër si ti, ai mi ligjëro atëherë kush jam unë aty jashtë, Nuk jam më do shumë qefi, kurioze. nuk më do Jam qefi. shumë kurioze. Nuk më do Jam qefi. shumë Nuk më kurioze. do Atëherë mos qefi. bëj shumë gam gam Nuk edhe më do kër kër, qefi, se kështu unë flas dëgjohesh kur në du veshin vet. tim. Në Nuk veshin flas tim kur më zëri jot komandojnë, besoj se e është kuptove aq. që nuk më jep Flori njeri të komanda. përshëndes edhe e di unë shumë Komanda mirë nuk kush je ti, kush jam unë edhe kush po e tregon veten Si është kjo. ajo kënga Tani e fol kush gam je gam ti? kër kër E edhe kush kaq di të jam bësh unë? ti. O, ma Ti kujtoj kaq di çiko, të është ndrit atë bësh. këngën. Kaq di të bësh O, ti është e ndrit. dashur, të Programin kapesh plot. me mua, Ajo kënga, se se të ç'është këngë, komandon kush je ti e ai. kush jam unë, e këndon Më poni më keq duket, se e këtë bën? tjetrën që ja bën këtu. Po, po, po. O, po, po. O, po, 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 po. Ça bën a ndodh kështu? Aman, të lutem që të dyja, një këtej, një këtej. A ja Larg nxorët meje. Senaldos rrobat? Energji tuaja negative larg meje. Ashtu. Mali po pret biletën e Senaldos që të hapet mas dy ditësh, se mos ja kanë rujt për prime-in tjetër. Mali do jesh... Aty hek magjia. Paska kap Senaldo në Mal. Paska kap Senaldo jo Juelën. Si e karikovi. Me dy fjalë. Ej, a për një me do më thonë e kishë ti, a? Do më thonë kështu, për një me je prek, a? Kur e përsëriti disa herë, nuk më erdhi mirë, kaq. Që ka shumë vapë këtu. Dhe ka shumë energji negative. A, Po, ba, për ba, më ba, djalë ba, e ba, mia, ba, se aq je ti. Kudo që shkon ki me pas njëjtën energji. Ba, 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 Se ba, ba, ke ba. vetë zemre dashur. Ça më bo? Ça me ju bo juve? Mënd e mia s'jau jap dot. S'dua t'jau jap një herë se. O Mal, pse doli S'i harxhoj mënd e Senaldo? mia me ju. Po. A mund të ma japësh një përgjigje pse doli, pse ti mendon se doli Senaldo? Jo, s'muj me Pse? S'do me nxjerr shokun tat keq? Se ai kishte shumë besim ke mirësia vet që se kishte, domethënë. Dhe ke zgjuarsia vet që Jo, jo, kimin që kishe ti me të. Kimin, ne të dy Stenaldo kemi shumë kimi, Nuk të bashkë se kishte llogaris. hall që e nxirrni këta nga grupi edhe i duhej një person normal në jetën e vet. Këtu brenda lojës. Bip moj bip, e ke parasysh bip bezdise. Mis kali kam thënë, pa po e bëj bip tani, po e rrisi ti. Ti je ajo që i merr gjërat afër zemrës. Moj mos më fol. Ti je ajo. Mos më fol. Mos më fol. Mos më fol, Pa merak se nuk të las vje më nivel, ta kam thënë. Një herë e tretë do ishte shumë për mua me Negativitetin që ti përcjell me mllefin dhe xhelozinë që ti ke brenda vetes tënde, një xheloze e tmerrshme. Për çfarë ke ti? Për çfarë ke ti? Më thuaj një gjë që ti e ke që unë s'e kam. Gjitha që ti s'i ke. Një, një për gjitha që ti s'i ke. Opala. Stenaldo, ti. Opa, Se imagjino po flas Stenaldo se Alo, Stenaldo ka me Jeni jeni aty. Jeni jeni aty. O ma, jeni jeni aty. Të ngeli në I gojë. shifja thjesht Stenaldo dhe ty ishe back vokali, ta kam thënë Mali back vokali. Mali back vokali. Ka me të ngryje disi se. Larg energjia negative, larg. Oj, Biba. Jetës, Biba. xhelozia. Biba. O xhelozi. Biba. O xhelozi. O zot.